Të dashur gjimnazistë dhe maturantë, nëse kërkon një fushë që ndryshon botën, kjo është energjia. Ne kërkojmë të rinj që duan të jenë pjesë e këtij ndryshimi, me ide, inovacion, me guxim për të ndërtuar zgjidhje reale. Në Tirana College of Technology, ne besojmë se inovacioni nuk ka moshë, nuk ka notë. Prandaj ju ftojmë të bëheni pjesë e konkursit TCT Energy Challenge 2026. Ne presim nga ju ide konkrete, aplikacione inovative, projekte kreative që mund të ndikojnë të ardhmen në prodhimin dhe konsumin me eficiencë të energjisë. Për më të mirët, ne kemi menduar shpërblime që bëjnë me siguri diferencën. Edhe shkolla e fituesit të vendit të parë do të përfitojë panele diellore deri në 10 kW pik si një investim real për energjinë e së ardhmes. Apliko deri në 15 prill 2026 dhe bëhu pjesë e sfidës që furnizon të ardhmen.